Euro po humbet pikë meritme të qëndrueshme në kursin e këmbimit me lekun. Sipas kursit zyrtar të këmbimit të Bankës së Shqipërisë, moneda europiane u këmbyet të mërkurë me 110.78 lek, me rënje me pothuajse 1 pikë që nga fundi javës së kaluar dhe pothuajse 3 pikë nga niveli maksimal për 113.43 lekësh, që preku pas zgjedhjeve lokale më datë 17 maj. Pas një rritje të shpejtë por afatshkurtër në ditët pas zgjedhjeve, euro tashmë po i drejtohet përsëri niveleve minimale historike. Euro preku vlerën më të ulët të gjitha korave në kursin e këmbimit më datë 11 maj, kur u këmbyë me 110.63 lek. Agjentët e tregut e shpjeguan pjesërisht rënjën e fortë në pjesën e parë të muajit maj me flukse valutore të lidhura ndoshta me zhvillimet e zgjedhjeve vendore. Megjithatë, edhe pas zgjedhjeve kursi po orientohet në të njëjta vlera, çka sipas ekspertëve dëshmon se oferta valutore në vend ngelet më e lartë. Një rritje e prurjeve të valutës në këtë periudhë mund të jetë e prishme për shkak të afrimit të sezonit turistik dhe një ndikim në rritje të turizmit sidomos atij të fundjavave. Megjithatë, prurjet e larta të valutës dhe leku në pozita të forta tashmë nuk janë më një tendencë re në tregun valutor. Sipas agjendës të këmbimit për vitin e kaluar, tregu karakterizohet nga prurje të bollshme valutore dhe një kërkesë vakët për monedhën europiane. Banka e Shqipërisë argumenton se forcimi i lekut ndaj euros mbetet në përmirësim në terma real në bilancin e pagesave gjatë viteve të fundit. Rritja e ardhurave nga turizmi, shërbimet dhe remitancat kanë ngushtuar deficitin e llogarisë korrente, ndërsa vlerat e larta të investimeve të huaja direkte kanë kompresuar dhe tekaluar këtë deficit. Një situatë e tillë ka sjell forcimin e vazhdueshëm të lekut në kursin e këmbimit ndaj euros, forcim që duke filluar edhe nga viti i kaluar mund të jetë nxitur edhe nga një natyrë më shtrënguese e politikës monetare dhe fiskale në vend. Sot leku rezulton i mbi çmuar ndaj euros me 7.7% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë.